Nafta po qëndron në rritje të lehtë në sesionin e sotëm për shkak të tensioneve gjeopolitike, ndërsa fitimet po kuvizohen nga shqetësimet për ngadalësimin e kërkesës dhe nga dollari i fortë. Nafta brenda Londrës po tregtohet pran 80 dollarëve për fuçi, ndërsa nafta bruto amerikane po tregtohet në mbi edhe 5 dollar për fuçi. Referuar të dhënave në Shtetet e Bashkuara, rezervat e naftës bruto ran me 6.67 milion fuçi gjatë javës që mbyll më 19 janar, ndërsa rezervat e benzinës u rritën me 7.2 milion fuçi, një shenjë kërkesa po ngadalë vlerësohet në ekonomin më të madhe në bot. Me gjitha të analisët për presin të dhëna zyrtare që do të publikohen nga administrata për informimin bje energjin. Edhe një dolar mi fort, po ndikon e curin e të shmimeve, pas i zotëruis të monedave të tjera duhet paguajnë më shumë për naftën e denominuar në monedhën e gjelëbër. Indeksi që mat e curin e dolarit Amerikan për balë shportës me monedat kryesore nërkomtare po i në nivelin më të lartë në gjashti aftë e fundit, pas investitorët investitorot që mentuan pritë shmrit se rezerva federale nuk do të shpejtoj me ullin e interesave për balë një ekonomie elastike. Përsa i përket zhvillimeve në lindin e mesme, koalicioni 24 vendeve i kryesuar nga shtetet e bashkuara dhe Britania e madhe ka nërmarë sulme të reja kundër grupit Huthi në Jemen. Shtëpia e barë tha se Huthi që mendojt se mbështetet nga Irani ka kryer 26 sul që nga fillimi i nëntorit nda në janjeve trektare në detin e kuq nga ku qarkullon rrët 12% e trektis globale. Gjithashtu shtetet e bashkuara kryen sulme në Irak kundër milicis të lidur me Iranin pas një sulmi të një baze aerore që plagosi forcat amerikane.